Komisioni për matjen e territorit të Kosovës i propozuan nga Kryeministri Isa Mustafa ende nuk ka arritur të formohet edhe pse ishte thënë se do ta nisë punën nga gjysma e këtij muaji. Qeveria i ka ftuar të gjitha palët e përfshira në takim konsultativ për matjen e territorit që do të mbahet me 24 janar, por opozita nuk do të marrë pjesë. Në vetëvendosje thonë se nuk pranojnë asnjë ftesë nga Kryeministri për demarkacionin, derisa kjo marrëveshje të kthehet në pikën zero. Për shkak se me angazhimin e qytetarëve të Republikës Kosovës, deputetëve të opozitës, por edhe disa ekspertëve të tjerë dhe deputetëve të mazhorancës, kemi arritur që këtë marrëveshje ta shpallim të vdekur dhe çfarëdo ringjallje kësaj marrëveshje ose çfarëdo propozimi që vije nga Mustafa për matje territorit për neve si subjekt politik është i papranueshëm dhe nuk do të marrim pjesë pra në këtë komision. Haxhiu thot se këmbgulja e Kryeministrit Mustafa që të ratifikoj marrëveshjen aktuale për kufirin me malin e zi, është për t'i asiguruar ai vetës qëndrimin në pushtet. Edhe për kundër fakti që është dëshmuar që Kosova humbë territor me marrëveshjen për demarkacionin me malin e zi, ky njëri po tenton që ta shtyej përpara me të vetmin qëllim për të mbetur në pushtet, mirë po ne nuk do të lejojmë dhe kurdo që ajo të rikthehet në versionin siç është aktualisht, ne do të ndërmarrim veprime siç kemi ndërmarrur deri më tani. Edhe partia tjetër opozitare Nisma për Kosovën, që është në koalicion me AAK-n, e ka kundështuar pjesëmarrjen në Komisionin e Ri për matjen e territorit. Kemi marrë vendim si parti që mos i përgjigjem ftesës së kryeministit për krijimin e një komisioni për matjen e territorit të Kosovës, sepse e shohim se është e panevojshme kjo çon këtë veprim të cilën po e bën kryeministi në këtë kohë. Sepse kjo marrëveshje është e dëmshme pa marrë parasysh veprimet ose përfitimin në kohë të kryeministit gjëra krijimin e një komisioni për të arsyetuar marrëveshjen e cila marrëveshje nga ne konsiderohet si marrëveshje jashtëzakonisht e dëmshme për vendin. Por Shala thot se sfidë më e madhe është caktimi i kufirit me Serbinë. Gjithsesi do të jetë më e vështirë sepse Serbia do të ngulse nuk do të merr pjesë në këtë demarkimin e demarkacionit me Serbinë, sepse ai ende llogarit që Kosova të jetë pjesë e tyre. Zyrtarët e qeverisë së vendit kanë theksuar se matja e territorit të Kosovës do t'i siguronte fakte nëse Kosova ka humbur territor ose jo me marrëveshjen për demarkacionin me malin e zi, në mënyrë që ta lehtësonte procesin e miratimit të kësaj marrëveshje në kuvend. Gjithashtu bëjnë të ditur se nëse opozita pranon të jetë pjesë, Komisioni për matjen e territorit do t'a filloj punën me njëherë.